Florian, është momenti, është momenti që të bëjmë tani një udhtim. Nga ato udhimet buzumnere në Tropoj, të shkojmë pak në Malakastër. Ju do thoni çfarë do t'rregoni më nga Malakastra. Ua, që kemi treguar më nga Malakastra? Unë prandaj shkova, se s'kemi treguar asgjë. Nuk ka shkuar vetëm, ka shkuar bashkë me profesorin Eritan Ceka. Ka qenë një. Ne këtë shkruajti, dhe si mund mos të shkruaj me profesorin? Po, sepse ai e ka edhe shumë fort atë vend, edhe ka shumë bylisin, për treguar. Bylisin, flasim për bylisin. Flasim për bylisin. Po na e bën këtë bylisin sikur e ka bër Malakastra bylisin. Po jo më jo, bylisi është më herët se sa Malakastra. Do të shkojmë bashkë me mikun ton i cili na përshëndeti në këtë moment. Kështu që do të jetë një udhtim në historinë e bukur të bylisit në Malakastër të orit me profesorin Eritan Ceka, kështu që e ndjekim bashkë. Në këtë sezon të 5 të Pushime on Top, kisha një mision të vija me pa tjetër në Bylis. Pse do thoni jo, e para se janë vajzë Malakastriote, unë kisha qënë edhe më parë në fakt për të vizituar Bylisin, por nuk e kisha patur mundësin që të asilem Pushime on Top. Prandaj, sot jam në qytetin antik të Bylisit dhe dua që t'ju tregoj të gjitha vlerat historike, arkeologjike që ka, që vërtetojnë se ashtu siç profesor Eritan Ceka thot, nuk jemi ndoshta populli më i lashtë, por kemi qenë gjithmonë të qytetruar dhe të emancipuar që në antikitet. Do të shkojmë takojmë profesorin. E lumtur që në Bylis, në këtë qytet antik, takojmë profesorin dhe një ndër njerëzit që e njeh më mirë se kushdo tjetër këtë qytet antik. Profesor Eritan Ceka, kënaqësi që ju kemi në Pushim. Faleminderit edhe për ftesën që më bëni. Përveç se jush, nuk ka kush të na flas për rëndësinë e qytetit antik. Pse e konsideroni si një ndër vendet më të rëndësishme të antikitetit? Natyrisht që rreth studiosëve kalon aftësit e mija, kam disa kolegë me cilët kam punuar, po ju falenderoj për komplimentin që më bëni, por do të them që këtu jam lidhur që kur kam qenë student, kur punoj në Apolloni me profesor Selim Islamin, vendos një ditë në Sillte si student, erdhëm një kamion si qishim, dhe me gjithmonë u ma gjepta nga pozicioni, nga madhështia që dukesh dhe nga gurët që sa kishin nxjerr kokën në atë kohë. Nuk është kjo gjendje shojmë, dhe në vitin 1978 vendosa fillimin e gërmimeve me mbështetjen e profesor Islamit. Dhe ekspedita e fundit që kam bërë është viti kaluar. Imaginoni pra që nga 78-a deri sot janë 24 vjetë që punojnë. E kuptoni që s'thash asgjë unë?
Keni nisur, jeni ndër të parë që keni nisur që gërmimet e para deri më sot në ekspeditën e fundit 2021-shi, në mos gaboj për një cisternë. Po, është në cisterna ku dhe, tani punimet i drejton vajza ime, Olgita, që është gjenerata e tretë. Baba im ka qenë Asanceka, po është kryesisht të marrë me Apollonin, ka shkruar edhe për Bylisin, ka bërë studimin e monedave të Bylisit. Por ajo që më ka tërhequr është ambienti i kulturor i Bylinëve të lashtë. Ktu jemi në kryeqytetin e tyre, që është Bylisi, i themeluar në shekullin e 4. Kishte një qytet më përpara se Bylisi, ishte Nikaja, Klosi, ndërtuar që në shekullin e 5. Të dy kanë teatrin, më të vogël Klosi, mbeti më pak i zhvilluar për shkak se u kalua gjithë forca në Bylis, po Bylisi na manit me organizimin e ditë përsosur, është qytet që të kujton, ose New York të kujton më mirë, Bylisi me ndarjen kuadrate në ishuj, i organizuar në mënyrë të përsosur, çdo shtëpi ka një bord qendror dhe një cisternë sepse furnizimi i ujit bësh nga qielli, nga shirat, si Gjirokastra. Si Gjirokastra Ismail Kadares, nëse ju kujtohet nga këto tregimet e tij. Kishte një shesh të madh, siç është për shembull sheshi çdo qyteti sot, po i cili nuk ishte në qendër të qytetit, por ishte në pjesën, po themi, anësore të qytetit sepse ishte sheshi jo vetëm i banorëve të Bylis, po i gjithë banorëve të komunitetit, koinonit Bylinëve, që paka shumë është Mallakastra e sotme, ku kishte edhe 4 qytete tjerë. Pra është kemi një republikë federale, federative, cila ka një kryeqytet, Bylis, i prodhonte monedhat e veta, ka mbi shkrimet në punësit, zgjedhur në rregullisht çdo vit, dhe që në disa drejtime kopjon Apollonin, është ndikuar fort nga kultura apollonisë, përdorë dhe greqishten si gjuhë kulture, po jo si gjuhë populli, natyrisht, në mishkrimet që gjemi janë relativisht të rralla dhe shkurtra, ka një stadium për sportin, ka një shëtitore, që është më madhë, një nga më të mëdhatë e Balkanit Antik, 123 metra, me dy katë shëtitoria, ku bësh gjithë aktiviteti politik edhe kulturor i qytetit, natyrisht edhe tregu në këtë kapsirë, dhe jemi në pritje të zbulimit të tempullit, besoj që këtë vit që vjen kemi objektiv, kemi cisternën e madhe, që është cisterna më e madhe e Ballkanit Antik, që është 40 metra me 50 metra me 4 metra dhe 8 metra thellësi. Çfarë tregon e gjithë kjo? Çfarë tregon? Do të thënë më e madhja e Ballkanit Antik na bën disi të ndihemi krenar të paktën për këtë pjesë të antikitetit. Atko ishte çështje teknologjie, nuk ishte se qytetet e tjera kishin mundësi edhe më të mëdha ekonomike, por Bylisi ishte, po themi, qendra e gurgëdhënësve. Shikoni çfarë muresh kanë ndërtuar. Dhe kjo teknik ndërtimi është në përhapet që nga Shkodra e shkon deri në zonën e deri në Art, po themi, në ato që ishte Iliria dhe Epiri Antik. Bashin grupe gurgëdhënësish, arkitekt, shumë po të shohësh teatrin e Bylisit, është teatri që është një shpikje e tij. 7500 spektatorë. 7500 spektatorë, po zgjidhja e teatrit është zgjidh konfliktin që kishte teatri antik ku ndahej pjesa e spektatorëve nga skena. Ishin dy njësi të ndryshme. Në Bylis i ka bashkuar, duke vendosur hyrjet vertikale, perpendikulare, jo vertikale, dhe duke krijuar një skenë të madhe, ndryshim nga skena greke, qoftë skena apollonisë, ishin skena të vogla. Pra, kuptohet këtu që kemi jo vetëm një qytetërim të organizuar, por edhe një nivel të lartë, edhe emancipime dhe specializimi. Kryesisht janë marrë me gurgëdhëndje, specialiteti, por natyrisht metalet, prodhimi i vajit, ullirit, që kemi amforat, prodhimi verës, ishin dhe një nga burimet e pasurisë ishte ai që është në Theo i famshëm, që ishte i Bylinëve dhe i Apolloniatëve, që është diku afër Bylis, midis Bylis dhe Apollonis, mendohet që mund të jetë Selenica, nga nxjerrja e Sera, e cila shërbente në atë kohë për lyrjen e enëve, për t'i bërë të pakalueshme nga uji, por edhe për lyrjen e vreshtave. Ishte një nga, po themi, nga disinfektantët kundër lyesh trungu i poshtëm i këtyre i pemve i bimës së vreshtës, edhe e bënte që parazitët mos njiheshin. Pra, jemi në një ambient me të vërtet të kulturuar të antikitetit, dhe mund të themi që në qoftë se
Me të vërtet, ne rrjedhim nga Ilirët, nuk është se është populli me lasht, populli që vjen nga Pelaska, populli mi vjeçar, po është dhe një populli kulturuar. Dhe Bylisi, ndoshta është simboli, simboli ku kemi skulptura, mishkrime, en të në relief, në çdo gjë ka frymën e krijimit dhe frymën artistike. Çfarë gjejmë sot në Bylis, vizitorët, pushuesit, huaj që mund vinë ta vizitojnë, edhe pse pak ka vëmendje në këtë aspekt? Mund të them që ka një përparim me krijimin e rrugëve. Rruga që është bërë nga Klosi, tani lehtëson ardhin në Bylis, si përpara ishte një torturë dhe ishte një qorë sokak, se do vije vetëm për Bylis. Tani ai që shkon për Gjirokastër, ngjitet nga Klosi, viziton Bylisin, do vizitojë dhe Klosin. Ka një grup është bashkuar parku i Bylis me Apollonin dhe ka një kujdes më të madh për mirëmbajtjen, për të vërtetën. Akademia e Shkencave dhe Instituti i Arkeologjisë janë aktiv. Akademia e Shkencave ka një program për zbatimin e metodave moderne, jemi zbulimin e një tempulli kohës Augustit dhe Instituti i Arkeologjisë po vazhdon kërmimin dhe restaurimin e cisternës. Sa që presim është një bashkëpunim më i mirë i Ministrisë së Kulturës, sikur për të vërtetën. Keq na vjen ta themi, nuk është ai që kemi pas përpara në kornin Lazar Papajanit, Koçor Shekut, Guripanit, restorator, emra të mëdhenj, që për fat mirë, o nuk janë më, o nuk janë në Shqipëri. Presim krijimin e një brezi të ri, kemi akoma nga ky brez i ri, kemi pak, po themi, shpresë. Kemi, jo, kemi akoma brumë me një nga, është pikërisht restoratori që ka restauruar murin dhe kullën që kemi pas, po dhe ishë në pension, Montagjiraj, kështu që jemi një grup ton pensionistësh shumë. Që shqyr që ju kemi. Skënder Muqa që është këtu me mua tani, kemi ardhë bashkë për të profesorit, nuk ndajemi do. Dhe besoj që në këtë vit kemi do kemi më te për pjesëmarrje dhe vjet patëm arkeolog të ri. Ju po shpjegoni se sa i rëndësishëm ishte ky qytet antik edhe për treguar atë se cili ka qenë zhvillimi dhe emancipimi i popullit tonë në një farë mënyre. Nga ana tjetër, sa është gërmuar dhe sa është zbuluar dhe imë tani, sa mund të ketë ende pas zbuluar? Po të kemi zbuluar 10% ishëm shumë mirë, po kemi zbuluar pjesa më të mirë. Kemi atë mesin e byrekut, të themi që është teatri, një është kure vepër dhe mendojmë që mund vijet pase për performanca teatrale, kemi ka filluar një traditë dhe bëhet vazhdimisht festivali i polifonist në këtë teatr. A mendoni se duhet hapet më shumë për vizitorët? Pa tjetër që jemi në atë pregatitje, edhe prezenca e jonë sot këtu është në një ekspertizë që na kanë marë mendimin tim dhe mendimin e profesor Muçajt, për të parë se si mund të ndryshojë në mënyrë rrënjësore ky park dhe si mund të ndikoj impakti i ti që mund të ketë mbi turizmi lokal. Por, natyrisht, sot jemi në kondita tjera, besoj që ka ardhë koha, shteti shqiptari ka mundësit, kemi mbështetje të Unionit Europian, duhet i përdorim këto mundësit. Për trashëgimin kulturore. Dhe, natyrisht, që vizita në një sit arkeologik është një relaks i pa imaginushëm. Sepse të largon nga koha, të fut një kohë tjetër, dhe njerëzit e asaj kohë e kanë zgjedhur vendet më piktoreske. Se e kanë zgjedhur për të ndërtuar këto Bylisin? Për shumë arsye, një arsye ka qenë estetike, sepse njeriu jetonte më pranë natyrës në atë kohë. Edhe po të shikoni dhe monumentet i kanë lënë bashkë me shkëmbejt, i kanë zhdukur, si që bëjmë ne që i rafshojmë. Dhe ishte pjesë e dominimit, që ishte pjesë e karakterit i lirë, dhe këtu ndryshon nga Apollonia që është në fushë. Këtu kemi Malakastriotin, Labin, në shpirt. Edhe e treta është rrugët. Shikoni ndryshe, shikoni rruga që shikoni në për kreshtat për tetorju që në Apollonia. Dhe kjo rrugë, po të vazhdojmë nga nga tjetër, për 2 ditë rrugë ju jeni në Dodon, për 3 ditë rrugë jeni në Makedoninë e vjetër. Pra ishte një pikë që kontrolon të trafiku në asaj kohë. Nga kjo vjen dhe pasuria. Nga puna që bënin, po dhe nga kontroli pasur i trafikut rrugor. Profesor, në aq sa kam mundur unë të eksploroj në Shqipëri qytete antike, më duket mua, si kur ashtu si Bylisi, Apollonia, edhe Finiqi luante një rol të rëndësishëm. Kuj qyteti ka unisë. A më bëni ju një renditje për nga rëndësia 5 qyteteve kryesore antike. Tashtik është apo nuk i ndanë. Dallimi që bën këta politikanë sot me diskruazet dashnore, ku nuk bën pjesë.
sa e bukur. Apo jo. Kjo është dashuria ime, them vërtetën zhbylisi. Edhe kështu që nuk e shkpuz dot, nuk mund ta krahasoj me të tjerët, por pas zhbylisit un jam rritur në Apolloni. Me babain, do ishte nëna ime, Apollonia ku. Jam rritur, jam formuar si arkeolog. Dhe pastaj është Antigoneja, ajo është fantastik si qytet. Dhe ai në lungjëri, në një pozicion të jashtëzakonshëm, madhështor. Butrinti është Magjepsës. Butrinti është tjetër gjë. Nuk ka këtë, ne kemi për shumë, po të shkoni, ju rekomandoj, sa dilni nga teatri, do keni dëshirën të fluturoni, si Zgarbi. Si Zgarbi kanë bajtur një fjalim të jashtëzakonshëm përveç asaj pjesës. E prishin çik, po pastaj ndreqin. Pra, kjo është këtu ndjen një dominim të njeriu të mbi natyrën, mbi forcat e natyrës, mbi bukuritë e natyrës. Profesor, me që se ju kam në pushim on top, më në fund, edhe është absolutisht në derë që ende ju kemi me energji për të dhënë vlerat që i duhen dhënë historisë, trashëgimisë tonë, kulturore dhe identitetit. Dua të bëj një pyetje të fundit për gjithë ata të rinj që na dëgjojnë sot. Pse është kaq e rëndësishme historia? Pse është kaq e rëndësishme të studiosh antikitetin, të japësh vlerat që duhen edhe të kuptosh thellësisht se cili është identiteti yt? Jo, unë po përdor një thënie të një filozofi që thotë: "Kush zotron të shkuarën zotron të sotmen." Dhe kush zotron sotmen, zotron të ardhmen. Pra, nuk ose po i kthejmë Goethes madh, që thot, a i që nuk jep të drejt, nuk jep arsye, 3.000 viteve të kulturës, do të roj sot për nesër gjithmonë errësirë.